Ky është ditari orës 13 dhe pas pak do të ndiqni. Holanda pa vendim të ri për Shqipërinë, por mocioni i qershorit kundër hapjes së negociatave pritet të ndryshojë nëse Franca do të jetë pro si Gjermania në Këshillin Evropian. Kryeministri Rama reagon në parlament. Kryeministri Rama, Vučić dhe Zaev takohen sot e nesër në Novi Sad të Serbisë, ku pritet të nënshkruajnë nismën e cilësuar si mini Schengeni ballkanik. A2CNN do të përcjell zhvillimet nga ky takim 2 ditor. Nesër mblidhet Komisioni i Reformës Zgjedhore, ftohet edhe opozita jashtëparlamentare, shoqëria civile del me propozime për sistemin zgjedhor. Zonja dhe zotëri, përshëndetje, por I takohemi në këtë transmetim të drejt për drejt. Ky është ditari orës 13 dhe si çdo ditë tjetër do t'jap të tjera informacione shtesë që vijnë nga aktualiteti politik në vend, rajon, por edhe botë si këto në vijim. LDK pranon koalicionin me vetëvendosjen duke I hapur rrugën një qeverie mes forcave deri tani opozitare. Nuk ka asnjë alternativë tjetër, thot Vjosa Osmani në një postim në rrjetin social Facebook. Shtëpia e Bardhë refuzon zyrtarisht të bashkëpunojë me demokratët për hetimet kundër presidentit Donald Trump. Përmes një letre I cilëson procedurat si jo kushtetuese e të padrejta. Shteti I Kosovës I ka ndaluar Crvena Zvezdës që të luante në Mitrovica ndeshjen e kupës me skuadrën serbe të Trepçës. Autobusi me ekipin nga Beogradi u ndalua në kufi dhe u detyrua të kthehej mbrapsht. Të nderuar shikues, këtë hapësirë informative të orës 13 do ta nisim me zhvillimet e minutave të fundit nga aktualiteti në vend. Tashmë ka një të ndaluar nën pranga I cili dyshohet si autor I vrasjes së ish efektivit të policisë Santiago Malko. Është reporteri A2CNN Julka Sapi I cili do na sjell detaje të tjera, ndonse pak minuta më parë e konfirmoi këtë informacion për ekranin ton. Jul, cilat janë të reja të cilat tashmë I kemi në dispozicion? Atëherë Alba, ajo të paktën sipas policisë së Durrësit është ndaluar pas mesnate, rreth orës 2 të mëngjesit, shtetasi Elvis Gaçaj, 36 vjeçar, të paktën sipas policisë së Durrësit, e cila nga moment pritet si edhe një njoftim zyrtar për ngjarjen. Gaçaj I ka ikur disa posbllokjeve të policisë, më pas ai është ndjekur nga patrullat shqiponja, është ndaluar ndërsa mbante me vete dhe armë pa leje. Të paktën këto janë dhënat më të fundit, ndërsa për sa I përket vetë personit, Elvis Gaçaj është një emër I lakuar mjaft nga policia, por dhe nga drejtësia shqiptare. Ai është dënuar për herë të parë në vrasje që në adoleshencë në vitin 1992 teksa vrau me thik një shokun e tij. Të paktën momentalisht ai është ndaluar vetëm për armbajtje pa leje, por do të shohim nëse drejtësia shqiptare pas daljes para trupit gjykues ai do të akuzohet paktën dhe për akuzën e pjesëmarrjes në ekzekutimin mafios të ish efektivit policisë Santiago Malko mbrëmjen e 27 gushtit në afërsi të ish kinostudios. Të paktën sipas policisë së Durrësit, Elvis Gaçaj pra I u largua disa posbllokje, më pas ai ka kundërshtuar edhe me forcë efektivet e policisë deri në ndalimin e tij. Ka një informacion se është kapur me disa armë, po të paktën është e konfirmuar se ai mbante me vete të paktën një pistolet pa leje. Këto janë informacionet më të fundit, siç ju thash, nga momenti në moment pritet një dalje publike dhe një njoftim zyrtar nga ana e policisë së Durrësit për arrestimin e 36 vjeçarit Elvis Gaçaj. Të paktën një vit më parë ky person u arrestua dhe një vit më parë në prill të vitit 2018 në afërsi të shkollës Partizani së bashku me 4 persona të tjerë, por dhe pjesëtar të familjes Duka. Ata ran pranga për armbajtje pa leje, por dhe posedim lëndësh narkotike, bëj fjalë për një sasi të vogël ashashi dhe më pas këto akuza nuk mjaftuan që të paktën personat përfshirë dhe Elvis Gaçaj të mbaheshin në burg pasi arma nuk u gjet në shtëpinë ku arrestuan pra Elvis Gaçaj dhe pjesëtar të familjes Duka, por u gjet e hedhur në oborrin e shkollës Partizani
partizani, ndonë se dyshoj se ishte e këtyre personave, unë nuk u gjetë në pronësi pra brenda ambienteve të shtëpisë, por jashtë tyre, dhe kjo nuk mjaftoi. Paktën sasia e lëndës narkotike hashash, një sasi tepër e vogël nuk mjaftoi që Gaçaj dhe persona të tjerë të mbaheshin në burg. Që në atë kohë policia dyshonte se gjithta po përgatiteshin për të kryer një atentat në kryeqytet, por atentati i cili dyshohet se erdhi një vit më pas, pra më 27 gusht në afërsi të zonës së ish Kino Studios, ku dyshohet se është i përfshirë dhe 36 vjeçari Elvis Gaçaj. Ndërkohë për ngjarjen, pra për vrasjen e Santiago Malkos, në kërkim policor janë shpallur dhe rreth 7 persona të tjerë, ndërkohë që në burg vijon të qëndroi Blendi Teta si personi i cili ka penguar zbulimin e së vërtetës, madje ka fshehur dhe provat për zbardhjen e kësaj ngjarje të rëndë. Jul, që ta saktësojmë, indicia dhe akuza e vetme aktualisht që rëndon mbi Gaçajin është kjo e armbajtjes pa leje, megjithatë ai është pjesë e listës së të dyshuarve për vrasjen e ish efektivit Malko, apo jo? Po është e vërtet, Alba, Gaçaj tashmë mbi të rëndon akuza vetëm ajo e armbajtjes pa leje, por paktën dyshimet e policisë janë se ai është i përfshirë dhe në vrasjen e Santiago Malkos, pra 26 vjeçarit të cilit ju bë atentat në zonën e ish Kino Studios. Kjo mbetet për të provuar nga marrja në pyetje, por dhe nga deklarimet që ka dhënë vet personi i cili vijon të qëndrojë në burg Blendi Teta, ndaj dhe kërkimet policore, pra të gjithë personat që ka shpallur në kërkim policia, duhet vërtetohen të gjitha akuzat nëse Elvis Gaçaj është i përfshirë ose jo. Julu, unë falenderoj për raportimin e shpejt dhe gjithë përmbledhjen që solve në këto minuta, le të presim edhe për qëndrimin e policisë së shtetit dhe detajet shtesë. Falenderit. Rikthehemi zhvillimeve nga politika në vend dhe pas diskutimeve në parlament, qeveria holandeze nuk ka një vot ende të qartë për hapjen e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Deri tani është në fuqi mocioni i qershorit kundër hapjes së negociatave, por sipas këtij parashtrimi, nga ambasada holandeze asgjë nuk është kategorike. Holanda rithekson se vlerësimi i dy vendeve duhet të bëhet sipas meritës, ku fillimisht për Maqedoninë e Veriut veçon marrëveshjen e Prespës dhe rezultatet në prokurorinë e posaçme, ndërsa kërkon pavarësi të kësaj prokurorie në rastet e ardhshme të korrupsionit në nivelet e larta. Ndërsa për Shqipërinë, Holanda i mirëpret punën e madhe dhe hapat e ndërmarra në vitin e fundit, por thekson se më shumë punë duhet bërë në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Burimet pohuan se edhe pse në parim është ende jo, Holanda lë mbrëm një shteg të hapur për të votuar si Gjermania për çelje me kusht të negociatave me Shqipërinë, por vendimi final pritet të merret pasi të shihet edhe vota e Francës në 15 tetor në mbledhjen e ministrave të jashtëm të Unionit. Sipas po të njëjtave burime, një po franceze do ta kthente qeverinë holandeze në parlament për të unifikuar qëndrimin me dy shtetet kryesore të Unionit në votën e krerëve të shteteve të Unionit që do të jepet për Shqipërinë në datë 18 tetor. Ndëshkimi i gjyqtarëve dhe prokurorëve të larguar nga vetingu është një nga kushtet e Bundestagut gjerman për hapjen e negociatave. Pikërisht kësaj kategorie u referua dhe kryeministri, duke etiketuar me emrin kap që të kapim dhe për cilën kërkoi nga parlamenti shpallje në kërkim me një ligj të posaçëm. Ka ardhur koha që të reagojmë me forcë ndaj prokurorëve dhe gjykatësve që nuk e kanë kaluar vetingun, që e dinë që nuk e kalojnë vetingun dhe që kanë nxjerrë dhe një tok fjalësh, nuk e di a keni dëgjuar me njëri tjetrin, KÇK, kap çat kapësh. Këtë grupin KÇK, ky parlament do ta shpalli grup në kërkim. Edhe e them jo në mënyrë metaforike, e them në mënyrë të drejt për drejt. Duhet ta shpalli në kërkim me çdo mënyrë, duke ushtruar pushtetin e sovranit këtu, gjithë bashku. Është e kohë t'i bëjmë njëri tjetrit predikime, procesi i vetingut për të përfunduar, dihet, do kërkoj ende disa vjet, dhe ne nuk mund të lejojmë edhe disa vjet tjera, që prokuror si ai Durrësit, gjykatës si ajo Durrës,
apo plot të tjerë si ata të bëjnë kërdin. 4 organizata të shoqërisë civile janë drejtuar me një letër partive politike ku jo vetëm kërkojnë ndryshimin e sistemit zgjedhor, por ofrojnë edhe 2 propozime konkrete. Për më tepër, përfaqësuesit e shoqërisë civile gjykojnë se reforma zgjedhore duhet të prekë edhe ligjin për partitë, financimin e fushatave si dhe vetë rolin e forcave politike në menaxhimin e zgjedhjeve. Organizatat e shoqërisë civile janë drejtuar me një propozim partive politike në lidhje me reformën zgjedhore, ku kërkojnë nisjen urgjente të një procesi gjithëpërfshirës për ndryshimin e sistemit zgjedhor, reformimin e ligjit për partitë politike, financimin elektoral dhe administrimin e zgjedhjeve. Pikë së pari, këto organizata kërkojnë të jenë aktor të këtij produkti, që sipas tyre duhet lënë në dorë ekspertëve. Procesi i debatit mbi reformën në sistemin zgjedhor dhe legjislacionin plotësues të realizohet kryesisht mbi bazë ekspertize, përmes ekspertëve të pavarur shqiptar dhe ndërkombëtar dhe ekspertëve të partive politike. Vendimarrja politike të jetë vijim i produktit të ekspertizës dhe jo e kundërta. Sa i përket ndryshimit të sistemit, shoqëria civile del me 2 propozime, bazuar te përvoja më parshme në Shqipëri dhe rajon. Sistemi proporcional me lista të hapura shumë emërore të partive, ku zgjedhjet e votuesve përcaktojnë rendin në listë me një zonë zgjedhore kombëtar me prag elektoral 2.5% për partitë dhe 4% për koalicionet. Sistem mix i aplikuar në 1992 në Shqipëri, me 100 zona në mazhoritar dhe formul kompensuese me 40 mandate në proporcional kombëtar me prag elektoral 2.5%. Organizatat e shoqërisë civile shprehen të vetëdijshme se asnjë sistem nuk është garanci në vetvete për zgjedhje me standarde të larta, ndaj apelojnë që të konsiderohet nevoja për një ligj të ri bashkëkohor për partitë politike, një ligj të ri mbi financimin elektoral, si dhe heqjen e monopolit të partive mbi procesin e administrimit zgjedhor. Komisioni i reformës zgjedhore mblidhet nesër, ndërkohë Damian Gjiknuri i Partisë Socialiste u pyet nga A2 lidhur me praninë e demokratëve dhe çfarë pritet të ndodhë nesër. Ndjekim një reagim të shkurtër të bashkëkryetarit socialist. Nesër kemi komision të reformës, se keni ftuar opozitën të marrë pjesë? Drejtori i sekretarisë ka një procedurë që çdo njeri i ftuar është i ftuar. Po për sa i përket të shoqërisë civile ka sjellë propozime konkrete për ndryshimin e sistemit. Nuk ka mbaruar procesi, do vazhdoj nesër, do vazhdoj edhe në mbledhje të tjera, pa merak. Gjithmonë shoqëria do të përfshirë. Në studio me ne është bashkuar antari i kryesisë së Partisë Demokratike, zoti Ert Bylykbashi. Mirëdita dhe mirë se vini. Mirë. Zoti Bylykbashi, kryetemë dhe prioritet mbetet natyrisht çelja e negociatave, besoj njësoj edhe për opozitën jashtëparlamentare, mbrëmër diskutuar në Këshillin për çështje europiane në Holland dhe ka një jo, ndoshta një pezullim përkohshëm, por jo definitive. Si e shihni ju aktualisht situatën? Opozita ka bërë qartë qëndrimin e saj në lidhje me këtë, jo vetëm që ne kemi qenë lokomotiva që çoi Shqipërinë përpara procesit integrimit evropian ndër vite derisa ne lam pushtetin, vetëm pak muaj pasi ne garantuam rotacion politik me zgjedhje lira. Në 2013, pak më vonë, u dha status i vendit kandidat dhe u hoq edhe çështja e zgjedhjeve si një nga kushtet për Shqipërinë, sepse ne garantuam këtë. Pra përveç kësaj që kemi bërë ne, qëndrimi jonë është shumë i qartë, i bërë i qartë edhe nga kryetari i Partisë Demokratike dhe lideri i opozitës zoti Basha, që ne kërkojmë dhe po bëjmë çmos që të hapen negociatat për Shqipërinë, si një proces i cili do të rrisë në mënyrë dramatike mbikëqyrjen mbi këtë qeveri, mbi këtë band praktikisht i qeverisë shqiptare dhe eventualisht largimin e tyre. Por çdo lloj sinjali negativ që vjen, përfshirë ato pikpyetjet dhe ato hezitimet edhe të djeshme të parlamentit holandez, nuk janë gjë tjetër vetë se prova e atij dëmit të madh që Edi Rama dhe qeveria e tij kanë shkaktuar këtij vendi duke penguar për kaq vite në procesin e integrimit evropian. Dhe në fund fare duhet të jetë patjetër një faturë që duhet ta paguajë Edi Rama dhe jo shqiptarët këtë. Ne po bëjmë çmos që kjo që hapja e negociatave të jetë një mundësi e madhe për shqiptarët, nga ana tjetër absolutisht ta heq nga mendja iluzionin edhe më të largët Edi Rama që ne nuk të numërojmë një për një të gjitha aktet banditeske që e ka bërë në kurrë shqiptarë, duke filluar nga kriminalizimi i politikës,
kanabizimi, lidhja midis politikës dhe krimit në mënyrë të tillë që në fakt na ka çuar deri këtu ku Parlamenti holandez. A mund të ketë një justifikim që sot në këtë fazë Parlamenti holandez e quan të parakoshme çeljen e negociatave për Shqipërinë dhe flet për më shumë luftë në krim dhe në korrupsion? Fakti që ata flasin për më shumë luftë në krim dhe korrupsion, në fakt janë dy elemente të kyç që lidhen në fakt drejt për drejt dhe me problemin e madh, krizën e madhe politike nga Shqipëria. Jo vetëm për faktin e korrupsionit galopant dhe krimit i cili është një simbiozë të plotë në qeverisjen e vendit, qoftë në nivele shumë të larta, qoftë në nivelin e përditshmërisë banale në territorin e një bashkie X apo Y. Janë pikërisht këto dy instrumentat që kanë shkatruar zgjedhjen në Shqipëri. Duke filluar nga viti 2015, vazhdojnë në 2017 dhe sot janë vazhdon të kështu edhe për ato që ndodhin më 30 qershor. Nëse korrupsioni më i madh i cili kërcënon Shqipërinë është korrupsioni politik, i cili ka dy burime furnizimi. Një është korrupsioni galopant i qeverisë, i cili me parat e korrupsionit ble përsëri vota për të ruajtur pushtetin e vet, dhe me që kjo nuk mjafton, është hapja krahut e të gjithë bandave të kriminalëve të cilët blejnë vota, ushtrojnë presion mbi zgjedhësit për t'i garantuar qeverisë qëndrimin në detyrë, por ama në shkëmbim të tenderave, kontratave koncesionare, pasurive publike në qytete ndryshme, pasurive të mëdha, të rëndësishme publike, për ndryshe pasoja është e tillë që vetëm mafia ditja tregoi Edi Ramës dhe bandës tij rrotull, bandës tij qeveritare. Dhe ju thoni se kësaj diagnoze për cilën po flisni ju i referohen edhe shtete si Holanda skeptike. I vën gishtin pikërisht problemit. Ky është problemi thelbësor. Është pikërisht kjo, qeveritarët e korruptuar që për të qëndruar në pushtet janë gati të bëjnë pakt me të gjitha me djallin. Në këtë rast djalli është krimi organizuar i cili po mbyt Shqipërinë. Nga ana tjetër, kur jemi tek rruga e integrimit të Shqipërisë dhe kushtet e reja që tashmë ne ka përcaktuar dhe adresuar Bundestagu gjerman, një nga ato në listë është edhe ndjekja penale e gjyqtarëve dhe prokurorëve që skualifikohen nga procesi i vettingut, një gjë që aso kohë në kohën e reformës e keni diskutuar edhe ju. Ne kemi kërkuar këtë. Kjo ka qenë nga kërkesat tuaja, sot e përmendi edhe kryeministri Rama duke i quajtur kategorinë kap çat kapim. Këto, po themi këto përpjekjet e Edi Ramës për të gjetur batuta e për ta shtyrë nuk mbulojnë një fakt. Opozita në Komisionin e Reformës në drejtësi, kur diskutosh kushtetuta, jo ligjet, pra më herët, ne kërkuam pikërisht këtë. Procesi i goditjes së korrupsionit në sistemin e drejtësisë. Përveç se duhet bëhet me garanci në mënyrë që mos të digjen gjyqtarët dhe prokurorët e cilët janë jo vetëm profesionistë, por janë dhe të drejtë, janë dhe të pastër nga korrupsioni. Atë që kërkonte edhe Komisioni i Venecias. Po ta lexoni Komisionin e Venecias thotë njëjtën gjë, të mos digjet i njohemi me të thatin. Por përtej kësaj garancie që duhet të ketë kushdo, çdo shtetas në Republikën e Shqipërisë, ajo që të gjithë ne e dinim është që gjyqësori dhe prokuroria kishin shumë individ të korruptuar brenda. E përjedhoj goditja duhet ishte e pamshirshme për këtë në mënyrë që t'i hapet edhe mundësia pastrimit të politikës e goditjes krimit të organizuar. Ajo që ne kërkonin ishim një spak i fuqishëm i cili do të godiste në mënyrë precize pa lënë ekuivok, në mënyrë që mos të mbylleshim tek vettingu i cili i dërgonte në shtëpi në pension gjyqtarët dhe prokurorët e korruptuar. Ama do të goditur pikërisht ata për cilët ka prova, në sytë e publikut janë të korruptuar e përjedhoj nuk mund të qëndrojnë aty. A jeni në kohë për folur sot për ndjekjen penale të kësaj kategorie? Edi Rama është shumë vonë për këtë gjë. U detyrua ta thotë këtë gjë vetëm pasi e tha dhe Bundestagu. Sigurisht që nuk është e njëjta gjë, nuk është e njëjta drejtësi e cila garanton që për ata për cilët ka prova, për ata fillon procedimi penal. Ju po thoni se batuta nuk ja lehtëson peshën e fajit majorancës. Absolutisht fare. Nuk mund të futen një kamp përqendrimi të gjithë qytetarët, pastaj të gjejmë se kush janë kriminalët. Goditen kriminalët drejt për drejt dhe për këtë është shteti dhe për këtë duhet të jetë shteti i drejtë dhe shteti i së drejtës. Megjithatë, ai nuk i rrshket dot këtij detyrimi që i vuri Bundestagu, sepse është e papranueshme që gjyqtarët dhe prokurorët që largohen me prova për korrupsion qëndrojnë në shtëpi. Është i vonuar për këtë. Ne e kemi thënë 2015, 2016, 2017 deri në 2019. Ama sigurisht
Edi Rama do t'japi llogari se pse një numër gjyqtarësh dhe prokurorësh kanë kaluar vettingun duke patur prova flagrante korrupsionin, por me që janë lidhur me Edi Rama kanë kaluar vettingun. Pra sot kur flasim për ndjekjen penale ne ndodhemi para një fakti të kryer për një përqindje të konsiderueshme të tyre. Ajo nuk është provë. Fakti që dikush është larguar nga vettingu nuk përbën provë për procesin penal. Duhet që prokuroria ta marrë, ta hetojë, t'ia provojë, t'ia çojë gjykatë, t'ia provojë para gjykatës dhe më pas ta dënojë. Dhe kjo është gjëja më e mirë që të ndodhi. Pyetja që shtroj unë është kjo. Ç'do të bëjmë ata gjyqtarët dhe prokurorët e korruptuar të lidhur me Edi Ramën që sot e kanë kaluar dhe do të kalojnë në të ardhmen vettingun? Është vetëm fakti që ka kaluar vettingun sepse Edi Rama mori në telefon apo dikush një tokgeri Edi Ramës ka marrë në telefon komisionet e vettingut dhe kanë kaluar një gjyqtar të korruptuar. Si u supozoni se ka pasur raste të tilla edhe në vetting? Nëse ka një provë sot në sytë të gjithëve është dubël standardi i vettingut, kur janë larguar gjyqtarë dhe prokuror edhe për gjëra shumë të vogla ose fare domethënë banale, madje ndoshta nuk duhet ishte ai vendim, ndërkohë që janë kaluar njerëz të rëndësishëm për Edi Ramën dhe sot janë pjesë e procesit e sistemit drejtësisë së pastruar. I bie që pas presionit të Bundestagut të vetohen edhe të vetuarit. Po sigurisht, jo, po nuk është punë vetimi. Duhet që spaku i pakapur nga Edi Rama të godasi këdo pavarësisht nëse ka kaluar apo jo vettingun, por për cilin ka prova që është i korruptuar. Ndërkohë, në mesin e kësaj krize politike që po zvarritet e po zgjat prej muajsh, tashmë kemi një kryefjalë tjetër, reformën zgjedhore dhe nesër mblidhet dhe komisioni i kësaj reforme për diskutuar propozimet e reja, ndër të cilat edhe propozimin tuaj të Partisë Demokratike. A do të jeni nesër në këtë tryezë? Së pari, reforma zgjedhore ka qenë gjithmonë kryefjalë. Jo vetëm që është barazvlefshme për sa i përket rëndësisë me reformën në drejtësi, por për shkak se ndikon në të njëjtën kohë interesa shumë më tepër se sa reforma në drejtësi, mundet që ndrojë dhe më lart se ajo. Mund të ketë qenë prioritet sot vjen edhe më imponuar nga ndërkombëtarët, ndoshta edhe për të parafruar palët. Për një arsye. Për një arsye shumë thjeshtë. Nga viti 2012 nuk është bërë më reformë zgjedhore në Shqipëri. Edi Rama në pushtet kurrë nuk ka bërë më reformë zgjedhore. Edhe kur e patë mundësinë dhe po ecste mirë në 2018-ën, e sabotoi në fund dhe e mbylli e vrau reformën zgjedhore. Mos harroni që gjatë vitit 2018 janë bërë një numër diskutime shumë të rëndësishme për problemet kryesore të reformës zgjedhore dhe janë të gjitha aty. Nuk ka nevojë të ridiskutoj. Ti diskutoj Partia Socialiste në pasqyrë me veten e vet që e quan Komision Reformës Zgjedhore. A mund të diskutoj Partia Socialiste e vetme? Ajo është një forë e cila duhet bërë me kontributin e gjithë dhe prandaj ftohet opozita jashtëparlamentare. Unë prandaj përdora këtë figurë. Është si të krihet në pasqyrë Partia Socialiste me veten e vet. Ky komisioni kështu është. Çdo gjë tjetër është prandaj duket e domosdoshme prania juaj aty. Po jo, ky komision nuk ka më legitimitet. Dikur ky komision është ngritur një komision bipartizan, kur dy janë dy palë, i cili do të vepronte me konsensus, ku dy partitë kryesore, dhe kjo është traditja nga viti 2002, kanë dhe të drejtën e vetos pikërisht për të garantuar majorancën dhe opozitën. Kjo ka vdekur. Ky parlament është monist, për këtë të mos ketë dyshim, ai komision është monist, të gjithë elementet e tjera që mendojnë se mund të bëjnë opozita nuk janë opozita dhe kanë provuar që votojnë me Partinë Socialiste rregullisht kur ja ka nevojë Partia Socialiste, e përjedhoi është i diskredituar. Që komisioni nuk e pranoni, e thatë edhe në tryezën organizuar nga OSBE. Pikërisht të duhet të them, propozimi ynë që kërkon së pari gjetjen e një instrumenti të besueshëm jashtë këtij parlamenti, ku opozita e bashkuar, Partia Socialiste në praninë e faktorit ndërkombëtar, si garant dhe si asistues në proces, ne bëjmë një reformë zgjedhore që më pas parlamenti i Partisë Socialiste e miraton pa ndryshime. Ky është instrumenti, po ky nuk mund diskutohet në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Ju flisni për një strukturë të re të cilën e keni propozuar atë ditë, e cila me sa duket u shpërfill nga kryeministri Rama, po dhe nga zoti Boshar, dhe OSBE-s, i cili u ala të zgjidhni mes jush. Gjone, ne kërkojmë një reformë zgjedhore që është për shqiptarët, së pari. Nuk është as për opozitën e bashkuar, as për Partinë Socialiste. Duhet patjetër që kryefjalë e reformës zgjedhore, kësaj reforme, dhe në të ardhmen çdo lloj reforme, po mbi gjitha procesi zgjedhor, duhet të ketë një kryefjalë ajo që tha drejtuesja e emisionit Odirit kur bëri prezantimin e raportit. Zgjedhjet duhet të jenë për zgjedhësit shqiptar, më pas edhe për partitë politike. Kosova dha një shembull të jashtëzakonshëm, një leksion të jashtëzakonshëm. Jo, vetëm ata e bën për veten e tyre, por na kanë dhënë dhe një shembull të madh. Dikur para 15 vitesh Kosova nuk merresh për shembull për shkak se ja organizonin të huaj zgjedhjet. Sot ja ku jemi.
është në dritën e diellit çfarë ndodhi atje. Ndërkohë, ne kemi mbetur kaq më prapa këtë dhe ky është i turpi i madh që në 2019 ne diskutojmë këtë gjë. Pra mbi të gjitha reforma zgjedhore duhet të jetë për ta, duhet të jetë transparente, duhet të jetë gjithëpërfshirëse, duhet të përfshi, nuk është historia vetëm përfshirë vetëm shoqërinë civile. Duhet që interesi publiku të jetë qartazi i përfshirë në këtë reformë zgjedhore. Zoti Filip Bashi, nëse është kështu dhe interesi i publikut i shqiptarëve është prioritar, atëherë pse ja cungoni këtë mundësi duke mos marrë pjesë në këtë tryezë dhe për dhënë kontributin tuaj? A keni një mënyrë tjetër apo do të mbeteni edhe jashtë kësaj reforme me kontribut? Jo, atëherë për të mbetur jashtë kësaj reforme duhet të ndodhin dy gjëra. Ose ne nuk duam të marrim pjesë, ose Partia Socialiste na mbyll derën dhe thotë do të bëhet kështu si dua unë. Tani, për t'ia lënë këtë Parti Socialiste, qartësojmë pozicionin tonë të bërë qartë dhe në tryezën e OSBE-s. Ku ne shkuam në respekt të faktorit ndërkombëtar, jo vetëm të OSBE-s, të gjithë faktorit ndërkombëtar që na ka asistuar në gjithë këto vite. Partia Demokratike, opozita e bashkuar, për gjitha partitë e opozitës kanë një qëndrim unik. Ne jemi në mënyrë aktive të interesuar dhe të interesuar për bërjen ose për zbatimin e rekomandimeve të OSBE-dit, i cili është shumë më tepër se sa vetëm reforma zgjedhore. Që do të thotë zbatimi me vullnet të mirë politik i ligjeve ekzistuese, pra kodit zgjedhor ekzistues, që Odir thotë është një bazë e mirë për zhvilluar zgjedhje demokratike, por shkelet me mungesë vullneti të mirë, shkelet kodi penal që dënon shitblerjen e votës, presionin mbi zgjedhësit e tjerë dhe janë probleme të rënda prioritare, thotë OSBE Odiri. Pra nuk kemi që shtojmë ligjit. Ligji është, duhet i zbatojë qeveria dhe brenda zbatimit të rekomandimeve, pa diskutim, ne jemi të gatshëm dhe kemi idetë tona shumë të mira që bashkë me majorancën të reformojmë kodin zgjedhor për ta përputhur me rekomandimin e Odirit. Pra është më shumë se kaq. Atëherë, zoti Filip Bashi, që ta qartësojmë, keni ide, keni vullnet, keni dorëzuar draftin tuaj, nesër nuk merrni pjesë në këtë tryezë, e refuzoni majorancën dhe komisionin dhe ju thoni ky draft le të shqyrtohet pa prezencën tonë aty dhe nuk ka shans për të diskutuar. Dhe një herë, që ta qartësojmë, nuk ekziston asnjë draft. Keni ca propozime, të cilat i dorëzuat në tryezën organizuar nga OSBE. Ato nuk janë draft, do të thotë që të ulemi, të diskutojmë, të bijmë dakord për zgjidhje, këto zgjidhje të kthehen në amendamente në kodin zgjedhor dhe më pas të miratohen. Nuk ka asnjë gjë të tillë. Si mund të bëjnë nëse ju nuk do të jeni aty? Po nuk është vetëm ky lloj instrumenti. Praktika në të shkuarën ka treguar që ekzistojnë instrumente të tjera jashtëparlamentar që në kushte krizash të forta të arrijnë jo vetëm marrëveshje politike, por edhe në tekste ligjore të kodit zgjedhor për të zgjidhur problemin. Për shembull, në vitin 2007, amendamentet që zgjidhen krizën politike më pas i hapi rrugën zgjedhjeve lokale të 2007-s, nuk u bën parlament. Ishin në një organ, pranë Presidentit të Republikës, u ngrit një grup i cili era dakord, përgatiti amendamentet dhe në fund fare u miratua. Kjo që e marrëveshjen ato. Nëse po flisni për instrumente sekondar, a janë aktivizuar të tillë në këtë fazë ku jemi? Ata qartësojmë gjën çështme e parë. E parë ta heqim dyshimin. Opozita është e gatshme për reformë zgjedhore, reformë ligjit për partitë politike, për garanci kushtetuese për zgjedhjet, për referendumet, që është shumë e rëndësishme, që zgjedhësit marrin fuqinë dhe ta diktojnë ata politika dhe jo politika tu nxjerr, tu servir gjellën siç e don ajo. Dhe e gjithë kjo të bëhet me një instrument që të gjithë e besojnë. E beson opozita, e beson majoranca, janë ndërkombëtarët aty, por edhe e besojnë të gjithë, e besojnë shqiptarët të gjitha. Dhe gjitha këto janë të thjeshta, asnjë nga këto nuk është e vështirë. A kanë precedente? Unë sapo ju përmenda precedente. Më përmendat. A janë aktivizuar të atil instrumenta për cilat ju flisën dhe i referoni? Po, atëre, përgjigjja e Edi Ramës deri më sot ka qenë refuzuese. Thotë nuk pranoj kushte, mos pranoj kushtet tona, pranoj kushtet e Bundestagut dhe është e njëjta gjë. Është pikë për pikë e njëjta gjë. Ne themi zbatimi i rekomandimeve të OSBE Odirit, i cili thotë të goditet shitblerja e votës nëpërmjet gjykatës. Atë të Bundestagu, në rregull jemi ne. Ndërkohë që kushtet e Bundestagut janë të pranuara automatikisht sepse duket se nuk ka rrugë tjetër. Që do të thotë është një përpjekje, një spërdredhje të mundimshme të kryeministrit për të refuzuar atë që ne tregojmë me vullnet të plot politikë si opozit. Ju thoni me retorik. Ajo kujtohet, po sigurisht me retorik. Ajo kujtohet kur Edi Rama nuk la gjë pa thënë e pa bërë për të kundërshtuar dekriminalizimin, më pas u mbylli gojën dhe e bëri. E njëjta gjë do të ndodhi. Sepse propozimet tona janë të thjeshta dhe të arsyeshme.
Me gjitha ato që kërkojmë neve është zbatimi i rekomandimeve të dirit. Përfshirë reformën ligjore në kod zgjedhor. Ju besoj keni dëgjuar edhe propozimet që vinë nga 4 organizatat shoqërisë civile, të cilat flasin pikërisht për reformën zgjedhore. Si janë këto propozime për ju dhe sa përkojnë ato me nevojat tona? Nëse ka një gjë që ne ngulim këmbë në dokumenti që kemi paraqitur, në planin me 5 pika, një nga ato është që reforma duhet të jetë transparente dhe gjithëpërfshirëse. Sigurisht edhe kur e nisëm në 2018, po këto organizata ishin të ftuara rregullisht në të gjitha takimet që bën të Komisioni Reformës, sepse për të patur besim një reformë zgjedhore duhet patjetër të ketë një përfshirje sa më të madhe, jo vetëm partive politike, por edhe shoqëria civile. Edhe shoqëria civile nuk mund të thotë që ajo përfaqëson të gjithë opinionin publik, por ka një vlerë shumë të madhe në proces. Dhe propozimet që ata bëjnë janë të gjitha duhen respektuar patjetër në proces, po edhe eventualisht dhe në rezultat. Sigurisht që në fund fare reforma zgjedhore dhe çështje madhore që mund të futen në reformën zgjedhore, siç është diskutimi i sistemit zgjedhor, eventualisht dhe ndryshimi i tij, nuk janë çështje teknike, nuk janë çështje teknikalitetesh, nuk janë çështje teknicienesh. Sepse sistemi zgjedhor prodhon mënyrën e qeverisjes, prodhon mënyrën se si partitë politike do të përplasen me njëra tjetrën, do të bëjnë koalicione e tjerë. Pra shkon përtej disa teknicienëve që me laps në dorë bëjnë 2 llogaritje, apo shkruajnë 3 nene në një ligj. Shkon në vullnete politike që përfaqësojnë. Pra, sa më e madhe, sa më transparente, sa më gjithëpërfshirë kjo reformë dhe jo me dyert të mbyllura, edhe shoqëria civile është bindet, edhe opinioni publik bindet, partitë politike binden, të gjithë janë dakord dhe më pas, nëse ka diçka që është bërë gabim, do të thotë që gabimi është bërë jo me keqdashje, përmirësohet radhës që vjen. Por mbi gjitha është ajo. Çfarë ndodhi në Kosovë? Kosova duhet të theksojë diçka. Juve qet atje. Po Kosova ka qenë në vitin 2008 që ka nisur një proces reforme zgjedhore dhe nuk e ka mbyllur sot kësaj dite. Të gjithë ekspertët tonin që do të ndodhin parregullsi për shkak të mungesës reformës zgjedhore. Ja ku e keni Kosovën. Me reformë zgjedhore ende të pambyllur dha një shembull brillant. Shqipëria ka një ligj, thotë Diri, që është bazë e mirë për të bërë zgjedhje dhe përsëri dështon në mënyrë të turpshme. Dhe ju thoni se nuk është i domosdoshëm tjetërsimi i tij, por implementimi më i mirë në praktikë. Jo, janë të dyja të rëndësishme. Ligji për partitë politike ose transparenca e partive politike që sot është në kod zgjedhor. Duke nisur nga financimi, marrim këtë komponent, ne na duhet patjetër të reformojmë dhe dakordësia midis 2 krave të komisionit kur ne ishim në parlament ishte absolute, që jo vetëm duhet forcuar transparenca, dhe kjo ka qenë prioriteti ynë që në vitin 2016, çështja e parë në platformën e opozitës, por na duhet të hartojmë një ligj të plot, 360 gradë, që rregullon transparencën e partive politike, burimet e saj dhe mënyrën si funksionojnë partitë politike. Është i vjetër dhe nëse ne nuk reformojmë dhe këtë, siç propozojmë ne, siç propozon shoqëria civile, ne mundrojmë sisteme plot, por karburanti politik do të jetë përsëri nafta e ballçit që shkatron çdo lloj motori. Për të mbetur tek sistemet, është diskutuar zëshëm ndryshimi i sistemeve, si propozim vjen edhe nga shoqëria civile, nëse do të shkohet drejt këtij akti final, cili do të ishte sistemi adaptë për ne, zoti Bylikbashi? Së pari duhet besoj tashmë të gjithë shqiptarët e dinë që nuk ka një sistem që është standard dhe pastaj një sistem tjetër nuk është standard zgjedhor. Sistemet janë të ndryshme, duhet të përputhen minimumi 2 çështjeve. Përfaqësimi i popullit dhe efikasiteti i qeverisjes. Balanca më e mirë të dyjave na çon në një sistem që qëndron gjatë. Sigurisht që nuk mjafton, nëse vullneti politik është agresiv dhe shpartallon sistemin, kur nuk ka garanci që mbysin këtë vullnet. Tani, më janojnë vullnetin politik, cili është sistemi që qëndron gjatë sipas jush? Jo, në këtë moment duhet kuptojmë që ky sistem zgjedhor për çdo teknicien të huaj që ka ardhur thotë është shumë i mirë, ky që keni ju. Dhe është zgjedhur me asistencë ndërkombëtare në vjeshtën e vitit 2007. Por, në atë kohë, rrethanat kanë qenë krejt të tjera nga ato që janë sot. Në atë kohë, Shqipëria po ecte drejt integrimit evropian, po ecte drejt Bashkimit Evropian, po ecte drejt NATO-s dhe nuk diskutohesh demokracia, por diskutohesh stabiliteti i një qeverie demokratike. Ne sot jemi me dritën e kuqe të ndezur për demokracinë. Sot ka rënë demokracia e përjedhoi, edhe pse ta kemi të qartë, nuk ka rekomandim të direkt për ndryshim sistemi, është interesi ynë të gjithë bashkë që të ulemi të diskutojmë qartë, hapur, kush është zgjidhja më e mirë për shqiptarët. Si mund ta forcojmë më shumë demokracinë, si mund të ulim autokracinë e një kryeministri, i cili ka shpartalluar gjyqësorin dhe parlamentin ka bërë një leckë që fshin tryezën e tij të punës,
Dhe nga ana tjetër, në mënyrë të tillë që zgjedhësit shqiptarët kenë shumë më tepër fjalë në mënyrën se si zgjidhen përfaqësuesit e tyre dhe mos jenë krerët e partive që dominojnë çdo gjë. Faleminderit që ishi sot. Faleminderit juve. Ne rikthehemi bashkë për të ndarë të tjera informacione. Sot në gjykatë u zhvillua një seancë midis Universitetit të Tiranës dhe Bashkisë së Tiranës për pronësinë e kopshtit botanik. Me një vendim të qeverisë së korrikut 2019, kopshti botanik kalon në listën e pasurive të paluajtshme të Bashkisë së Tiranës. Erion Velia nga mbledhja e Këshillit Bashkiak sulmoi mënyrën se si është administruar kjo pasuri deri më tani, duke akuzuar rektorin e Universitetit të Tiranës, Mynir Koni, se ka kthyer kopshtin botanik në një landfill plerash. Kryetari i bashkisë, unë kam fëmijë të vogël, sot unë dal për ditë, nuk e çoj dot. Pse? Duhet paguash 5000 lekë rojes për fotografitë e nuseve dhe tenderi i rojes për Mynirin. Tani që Mynyri të marri 5000 lekëshat e nuseve dhe tenderin e 5 rojeve aty, për të cilën tashmë u pezullu nga i tender rojesh. Tani e gjithë shkenca shqiptare këtu ka reduktuar, mbledhim akademi, mbledhin senatin. Kam një pyetje. Kur u mblodh senati me të njëjtin zell për një shpikje të madhe që ka bërë shkenca jonë, për një gjetje, për një botim në një jurnal të jashtëzakonshëm që kanë bërë këta shkencëtarët tanë. Këta mblidhen vetëm për tendera, për prona, për lekët e rojeve, për lekët e nuseve, se një urgjencë të tillë akademia jonë se ka pas ndonjëherë. Jam takuar disa herë me Mynirin, me dekanin, jemi përqafuar, kemi shtrënguar dorën mbi një dakordsi ku jo vetëm nuk ju mohohet asgjë, po me Bashkinë e Tiranës blindohet integriteti i asaj prone, ata do të kenë mundësi që realisht, jo me llafe, jo me tendera falso, po realisht i bëjnë eksperimentet aty. Ndërsa Partia Demokratike akuzon qeverinë dhe Bashkinë e Tiranës se nëpërmjet këtij vendimi synojnë të ndërtojnë kulla në territorin e kopshtit botanik për të pastruar miliona euro. Grabit 15 hektar të kopshtit botanik me synimin për të pastruar aty në fushën e ndërtimit me miliona euro parat pista. Ky vendim është vjedhja më e madhe që i bëhet sot universitetit dhe ai është në kundërshtim të plot me ligjin e arsimit lartë dhe statutin e Universitetit Tiranës, cilët nuk lejojnë në nenet e tyre transferimin e pronësisë dhe ndryshimin e destinacionit të saj. Kjo vjedhje me VKM speciale eliminon krejtësisht punën kërkimore shkencore në Fakultetin e Shkencave të Natyrës dhe i jep një goditje fatale procesit akademik. Në vend që tris financimin për arsimin e lartë dhe kërkimin shkencor, Edi Rama përkundrazi i heq të drejtën e pronësisë universitetit. Në vend që t'i ndihmoj për ndërtuar laborator shkencor për procesin mësimor, Rama i eliminon laboratorin më të madh natyror. Zhvendosemi në Kosovë. Lidhja Demokratike e Kosovës pranon koalicionin me vetëvendosjen, duke i hapur rrugën një qeverie të forcave deri tani opozitare. Thirrjeve të Albin Kurtit, kandidatja për kryeministre e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Vjosa Osmani, ju përgjigj përmes një postimi në Facebook të mërkurën. Ndërsa përmend sfidat e shumta, ajo shprehet se koalicioni LDK vetëvendosje duhet të ketë vetëm një interes, atë të qytetarëve të Kosovës. Qytetarët ndëshkuan qeverisjen e keqe dhe përcaktuan qeverinë e re, e cila duhet të përbëhet nga opozita e deridjeshme. Nuk ka asnjë alternativë tjetër, thot Osmani, e cila shton se do t'i shpërbejë popullit pavarësisht pozicioni që do të mbajë. Deri më tani LDK kishte hezituar t'i përgjigjej ftesës së vetëvendosjes për koalicion, duke thënë se do të priste deri në numërimin e votave të diasporës dhe atyre me kusht. Kryeministri Edi Rama do t'jetë sonte dhe nesër në Novi Sad të Serbisë, ku do të zhvillojë një takim me presidentin serb Aleksandar Vučić dhe kryeministrin e Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev. Në përfundim të takimit dyditor, pritet që të tre liderët të nënshkruajnë një marrëveshje për lëvizjen e lirë të njerëzve dhe mallrave, që është cilësuar edhe si një mini Schengen ballkanik. Takimet për miratimin e detajeve të fundit të marrëveshjes nisën që herët në mëngjes, ndërsa gjatë drekës të tre liderët do të mbajnë edhe një konferencë për mediat.
Marrëveshja është kundërshtuar vazhdimisht nga Kosova, e cila është e lënë jashtë saj, pasi e konsideron atë si një rikthim të ish Jugosllavisë, edhe pse kjo është një nismë mbështetur nga institucionet europiane, që e shohin si një fazë të ndërmjetme para integrimit europian të shteteve të Ballkanit Perëndimor. Turqia shton praninë ushtarake në afërsi të kufirit me Sirinë. Ankaraja është përgatitur për një ofensiv që do të shënjestrojë forcat kurde, aleate të Shteteve të Bashkuara. Shumë shpejt ushtria do të hyjë në territorin e Sirisë, bëri me dije një ndihmës i presidentit Erdogan. Ushtria e Ankaras do të ndihmohet edhe nga opozita siriane. Turqia kërkon të krijojë një zonë të sigurt duke pastruar militantët kurd, në të cilën do të zhvendosen 3.6 milion refugjat sirian. Presidenti Trump tërhoqi në mënyrë të papritur ushtrinë amerikane nga zona kufitare me Turqinë. Vendimi i Shtëpisë së Bardhë është dënuar gjërësisht brenda dhe jashtë Shteteve të Bashkuara. Trump u mbroj duke thënë se nuk është një tradhti ndaj ushtrisë kurde që ka luftuar prej vitësh terroristët e ISIS. Në mesin e kritikave të ndërkombëtarëve për sulmet në Siri, presidenti turk Recep Tayyip Erdogan takohet me liderët e Ballkanit në Beograd. Ankaraja po tregon një interes gjithnjëm në rritje ndaj Serbisë dhe rajonit në përgjithësi. Ndërsa e gjithë vëmendja është përqendruar tek bombardimet e ushtrisë turke kundër milicive kurde në kufirin sirian, numri 1 i Ankaras Recep Tayyip Erdogan vizitoi Beogradin, ku takua me liderët e Bosnjë-Hercegovinës dhe Serbisë. Gjatë qëndrimit atje udhëheqësit shpallën nisjen e punimeve për ndërtimin e një autostrade që lidh Beogradin me Sarajevën. Pjesa serbe e projektit do të ndërtohet nga një kompani turke, ndërsa kostoja prej 250 milion eurosh financohet pjesërisht nga një bankë po këtij vendi. Turqia është një partner strategjik dhe antar i NATO-s, por që kohë të fundit po tregon një interes të madh për Serbinë. Vizitat e shumta të nivelit të lartë dhe aktivitetet e shtuara ekonomike tregojnë se raportet mes dy vendeve janë shumë të mira. Shkëmbimi tregtar ka prekur vlerën e 1.2 miliard eurove në vit, thot Deutsche Welle, ndërsa investimet turke në Serbi janë rritur nga $1 milion në vitin 2011 në $200 milion në vitin 2018. Analistët thonë se interesi turk shkon përtej Serbisë. Ballkani është i rëndësishëm si i tërë për Turqinë, por Turqia sheh Serbinë si një partner shumë të rëndësishëm, pse jo dhe partnerin më të rëndësishëm në Ballkanin Perëndimor. Nga ana tjetër, Turqia po shfrytëzon boshllëku në Ballkan për shtrirjen e influencës. Në kohën kur SBA dhe BE nuk po mund të dakordsohen për çështjet e rëndësishme të këtij rajoni, Turqia po përpiqet të shtojë ndikimin e saj. Erdogani po përpiqet të prezantohet si faktor stabiliteti në raportet mes Serbisë dhe Bosnjë-Hercegovinës. Perëndimi e sheh me sy kritik forcimin e ndikimit rus në këtë rajon, por edhe prezencën gjithnjë më të dukshme të Rusisë në Ballkanin Perëndimor. Shtëpia e Bardhë refuzon zyrtarisht të bashkëpunojë me demokratët për hetimet kundër presidentit Trump, përmes një letre e i cilëson procedurat si jo kushtetuese të padrejta. E çmendur dhe friksuese, kështu e cilëson një zyrtar i Shtëpisë së Bardhë telefonatën mes Donald Trump dhe presidentit Ukrainas Volodymyr Zelenski. Sipas një burimi të afërt me informatorin që hodhi dritë mbi rastin, zyrtari i Shtëpisë së Bardhë ishte tronditur nga telefonata kur e kishte dëgjuar atë. Ndërka që administrata Trump bëri të ditur se nuk do të bashkëpunojë me hetimet për impeachment, në një letër dërguar liderëve të demokratëve thuhet: Hetimi juaj është i pavlefshëm nga pikpamja kushtetuese dhe shkel të drejtat themelore. Në mënyrë që të përmbush detyrat ndaj popullit amerikan, presidenti Donald Trump dhe administrata e tij nuk mund të bëhen pjesë e këtyre hetimeve të njëanshme dhe jo kushtetuese. Në letrën prej 8 faqesh, këshilltari i Shtëpisë së Bardhë Pat Cipollone akuzon demokratët se ishin përpjekur të ndryshonin rezultatet e zgjedhjeve të vitit 2016. Nuk vonoi përgjigje e kryetares së dhomës së përfaqësuesve Nancy Pelosi. Presidenti po pengon Kongresin të mbledh faktet që i nevojiten. Ky është një abuzim me pushtetin. Zoti president, jo nuk jeni mbi ligjin, do të mbani përgjegjësi. Por shumica e ligjvënësve republikan po e mbështesin Trump. Gjitha kjo është një sajes. Adam Schiff po ju manipulon. Vendimi për mos bashkëpunim me hetimet erdhi vetëm disa orë pasi Shtëpia e Bardhë bllokoi ambasadorin amerikan në BE Gordon Sondland të dëshmonte në 3 komisione demokrate pas dyerve të mbyllura.
Nisi si një shëtitje e zakonshme Buzdetit, por përfundoi me zbulimin e 20 kileve kokainë. Ngjarja e pazakontë ndodhi në ishut Frip në Karolinën e Jugut. Ndjeki materialin e përgatitur nga CNN. Destinacioni i famshëm turistik i ishujve Frip ishte zona ku u zbulua një sasi e madhe droge gjatë fundjavës. Një familje që kishte shkuar me pushime zbuloi rreth 20 kg kokainë të braktisur përgjatë bregut. Është e vështirë të përcaktohet se për sa koka qëndruar në det, ishte ende në pako dhe në gjendje të mirë. Familja që zbuloi lëndën narkotike nuk ka pranuar të flasë para kamerave duke mos dashur të rrezikojë sigurinë e saj. E megjithatë, larg objektivit, thanë se një prej familjarëve kishte pikasur një objekt të madh në rër, duke menduar fillimisht se bëhej fjalë për një kafsh, por pasi e hapën pakon në shtëpinë ku po pushonin, panë se bëhej fjalë për drogë të palishme dhe njoftuan autoritetet. Zyra e sherifit të Kontes analizoi substancën duke e identifikuar si kokainë. Për ta, koha dhe zona e zbulimit është e pazakontë. Gjatë luftës ndërkombëtare të drogës në vitet 70-80 ishte diçka e pritshme, por tani pas 3 dekadash Në total, autoriteteve ju dorëzua 20 kg kokainë me vlerë prej $600.000. Antidroga po përpiqet të zbulojë tani origjinën e lëndës narkotike dhe mënyrën se si përfundoi në ishujt Frip. Shohim dhe të rejat nga sporti. Serbët tentuan të provokonin dhe të nëpërkëmbnin çdo ligj, por në fund u përballën me faktin se Kosova ka shtet. Klubi i Crvena Zvezdës nuk u lejua të hynte në territorin e Republikës së Kosovës për të zhvilluar ndeshjet në Mitrovic me skuadrën ilegale të Trepçës. Përballja ishte e vlefshme për turin e 1/16 të Kupës së Serbisë me Federatën Kosovare të Futbollit, që njoftoi se takimi nuk do të zhvillohej. Trepça Sërbe është një skuadër e regjistruar në Federatën Serbe dhe si e tillë nuk mund të luajë ndeshje në territorin e Kosovës për aktivitete që nuk organizohen nga Federata e Kosovës. Për të ngjarje, Federata u ankua te FIFA dhe UEFA, ndërsa i kërkoi policisë të ndalonte hyrjen e ekipit të Crvena Zvezdës dhe kështu ndodhi në kufirin e Jarinjës. Forcat e rendit u detyruan që autobusi me lojtarët e ekipit ta kthenin mbrapsht për në Beograd. Tre shkencëtarët që zhvilluan baterit me litium fituan Nobelin në kimi për vitin 2019. Ata u vlerësuan për punën e tyre në ndërtimin dhe zhvillimin e baterisë së karikueshme, që përdoret në pajisje të shumta elektronike, por edhe në automjete. Nobeli për kimin për 2019 ju dorëzua tre shkencëtarëve që zhvilluan baterit me litium: John B. Goodenough, Stanley Whitingham dhe Akira Yoshino ndajnë çmimin prestigjioz për punën e tyre në këto bateri të karikueshme që përdoren për pajisje elektronike. Në moshën 97 vjeçare, profesori Goodenough është personi më i vjetër që fiton Nobelin. Tre fituesit do të ndajnë mes tyre rreth 1 milion euro shpërblim. Çmimi u njoftua nga Akademia Mbretërore Suedeze e Shkencave në Stockholm. Baterit me litium kanë sjellë revolucion në jetët tona dhe përdoren në çdo gjë, nga telefonët, laptopët e deri tek makinat elektrike. Whitingham u vlerësua për punën e tij pasi zhvilloi baterinë e parë me litium në 1970, por ishte shumë shpërthyese për tu përdorur. Yoshino më pas eliminoi litiumin e pastër nga bateria, duke e bërë atë të mundur për përdorim në masë, ndërsa Goodenough është përgjegjës për zhvillimin e baterive më të fuqishme me bazë litiumin, të cilat janë në gjendje të zgjasin më tepër. Ne shohim edhe një herë zhvillimet kryesore të kësaj hapësire. Policia e Durrësit ka arrestuar një natë më parë, pak pas mesnate, Elvis Gaçajn, personi dyshuar si përfshirë në vrasjen e ish efektivit Santiago Malco në kryeqytet. Kryeministri kërkoi parlamentit të ndërhyjë me ligj për të shpallur në kërkim prokurorët dhe gjyqtarët e shkarkuar nga vetingu. Lidhja Demokratike e Kosovës pranon koalicionin me vetëvendosjen duke i hapur rrugën një qeverie me forcave deri tani opozitare. Nuk ka asnjë alternativë tjetër, tha Vjosa Osmani. Kjo ishte gjithçka e përgatitur nga redaksia A2 për ditarin e orës 13. Unë ju falenderoj që na ndoqët për sot. Ndajemi këtu.
Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.